Shqyrtimi i dytë i projekt ligjit mbi ndarjet buxhetore për buxhetin për vitin 2023 ka qenë diskutimi i rradhës i deputetëve të Kuvendit të Kosovës. Ministri i Financave Hekuran Murati duke ftuar deputetët që ta mbështesin këtë projekt ligj, tha se ky buxhet është më i lartë ndonjëherë në vend, mbi 3.2 miliardë euro, i cili lehtëson nevojat e qeverisë dhe qytetarëve të Kosovës. Është një buxhet i cili na kthen në rregullën fiskale të para pandemisë, ku deficiti buxhetor është më i ulët se 2% e GDP-s. Marr parasysh gjitha këto që u than, ju ftoj edhe një herë që bashkë me amendamentet të cilat ka miratuar komisioni ta mbështesni këtë projekt ligj. Deputeti PDK-s Mërkim Lushtaku në emër të partisë së cilës i takon, tha se mos përfshirja shumë projekteve zhvillimore në vend në këtë projekt buxhet rrezikon funksionimin e tyre. Siç është Këshilli pavarur mbi çështjet e shërbimeve civile të Kosovës, siç është Radio Televizioni i Kosovës, që janë komunat të cilat varen nga buxheti i edhe nga buxheti i Kosovës. Grupi parlamentar i LDK-s ka kërkuar që të fshihet fjalia e paragrafit 6 të nenit 9 të projekt ligjit mbi ndarjet buxhetore për vitin 2023, që parashet që mjetet vetanake të komunave që kanë mbetur pa shpenzuar të bartën në fundin e Kosovës. Ne konsiderojmë se nëse mbetet në mënyrën e tillë është dëmtim i jashtëzakonshëm i buxhetit komunal dhe është shkelje e drejtë për drejtë e Kushtetutës së Republikës Kosovës. Pas kësaj që kërkoi grupi parlamentar i LDK-s, Kuvendi miratoi amandamentin e propozuar nga shefi grupit Arben Gashi. Pro këtij propozimi kanë votuar 95 deputet, derisa një ka abstenuar. Për Kuvendi i Kosovës ka ndërprerë shqyrtimin e amandamenteve të projekt ligjit mbi ndarje buxhetore për vitin 2023 për të shkuar në pauzë. Në kuadër të kësaj, Kuvendi ka filluar seancë të re të jashtëzakonshme ku do të bëjë shqyrtimin e dytë të projekt ligjit për vlerësimin e ndikimit në mjedis. Mocionin e këtij projekt ligje ka propozuar deputetja nga Lëvizja Vetëvendosje Fitore Pacolli, e cila arsyetoi se është direktivë nga Bashkimi Evropian që ka të bëjë me energjinë. Projekt ligji në fjalë ka për qëllim që të siguroj një nivel të lartë të mbrojtjes së mjedisit për mes parandalimit të dëmeve dhe efekteve negative në mjedis të projekteve publike apo private. Ka ligj të vlerësimit të ndikimit mjedis. Në tre, nuk është ligj i ri, po është ligj i amandamentum dhe atë keq. Krejt kjo të lëvi që është kryu, mënyra që është prezentu, raporti i komisionit është e paqartë, çka ka ndodhur. Megjithatë, pas këtij debati, deputetët votuan projekt ligjin për vlerësimin e ndikimit në mjedis.